Ministri i jashtëm italian, Antonio Tajani, është kategorikisht kundër idesë së presidentit francez për dërgimin e trupave ushtarake të NATO-s në Ukrainë. Sipas Tajanit, kjo do të thotë luftë tretë botërore. Italia distancohet nga deklaratat e presidentit francez Emmanuel Macron, që ka hedhur idenë e dërgimit të trupave të NATO-s në Ukrainë për të penguar Rusin të fitoj luftën. Për ministrin e jashtëm italian Antonio Tajani, kjo do të thotë luftë tretë botërore, siç u shpreh në një intervistë për të përditshme në Corriere della Sera. Jam i mendimit që NATO nuk duhet të hyjë në Ukrainë. Do të ishte gabim. Ta ndihmojmë Ukrainën të mbrohet, por të hysh në këtë vend dhe të shpallësh Rusisë luftë, kjo do të thotë të rrezikosh luftën e tretë botërore. Ky propozim ka ndarë më dysh aleancën. Dërgimi i ushtarakëve në Ukrainë që nuk pranohet nga vendet aleate perëndimore mbështetet nga ato lindore, që janë më afër zonës së konfliktit. Ministria jashtme e Finlandës, e cila së shpejti do të ketë në kufi ushtrinë ruse pas antarësimit të këtij vendi në NATO, thotë se kjo mundësi nuk duhet përjashtuar, pasi nuk i dihet se sa e rrezikshme mund të bëhet situata. Presidenti rus Vladimir Putin paralajmëroi më herët se hyrja e ushtarëve të NATO-s në Ukrainë do të marrë të njëjtën kundërpërgjigje si të ishte sulmuar Rusia.